Në kishën e kuvendit të Arbrit në Merqi të Lezhes, në kujdesin e kishes familitare, si dhe të studiuesit Dom Nikukgjini dhe Dom Martinjaku, u organizua një koncert bamirësie nga këngëtari instrumentisti popullor me histori i madh, John Froku, si dhe rapsodëve nga Kosova, me qëllim mbledhjen e fondeve për restaurimin e kësaj kishe muze, që të jetë gati për të pritur 320 vjetorin në kuvendit të Arbrit. Teksa përshëndetit të pranishmit, studiuesit Dom Nikukgjini u ndal teksa si a parave që janë mbledhur deri tani e që po përdoren për restaurimin e kësaj kishe. Kem dashur pikërisht që ta mbjell të hapë të marrë një takim pasi që kemi filluar punimet këtu në muajin e maj ose dy ditë përpara majit, pra në 20 aprill. Dhe kemi punuar që sa kohë dhe shihni se dhe ku kemi rrinë. Sepse këtu është mbledhur kuvendi i Arbrit, kemi mbledhur burrat që kanë filluar të shkruajnë një gjuhë të mirëfill, shqipe. Dhe këtu është përmend së pari herë emri shqiptar, sepse përpara kishim ndryshe, kishim gjuhë të ndryshe, kishim dhe Arber, kurse këtu përmend shqiptar dhe emri meti që ne të trajtohemi si të tillë dhe si të tillë të jemi të unifikuar. Dhe shumë elemente të tjera. Dhe kështu që nisëm nga këto argumente, atëherë nxitën që miqtë e mi që të fillojmë të bëjmë diçka. Dhe kështu që deri këtu kemi rritur. Secili do jep atë kontributin e vet, në kuptimin e asaj që si ajo vejusha në ungjill kur ajo në fund të tempullit e la vejusha, pra një grua e varfër e la të çfarë kishte në tempull, në kishë. Dhe Krishti e vlerësoi te për shumë atë, sepse tjerë thanë ka dhënë nga te prince, kurse ajo e dha nga shpirti, nga zemra. Dhe kjo është ideja dhe unë pse gjithë me disa miqtë mi këtu vendosëm që ta bëjmë një takim simbolik. Edhe meshtari Dom Martinjaku, si kontribues i mbledhjes së fondeve në famullinë e Kallmetit, dha mesazhin e tij. Aktivitet sensibilizues, sikur e shikoni këtu po kryen punime për rikonstruktimin e kësaj kishe edhe për kthimin e saj në identitet. Drejtimin dhe përgjegjësinë e punimeve ka inerumi Dom Nikukgjini. Falenderojmë Zotin për ndihmën edhe solidaritetin që kanë dëftuar edhe besimtarët e këtij fshati, e kësaj familje, por edhe besimtarët e tjerë. Interesante ishte thirrja e këngëtarit John Froku nëpërmjet vargjeve të improvisuara në këngë, ku kujton dashamirësve që të japin diçka nga vetja që ky vend historik të bëhet atraktiv për turistët vendas e të huaj. Për të sensibilizuar mbar opinionin publik, sidomos familjen e kësaj zone, emigrantët, djemtë dhe vajzat që janë të kësaj familje jashtë atë dheut, me punë dhe me jetë të përkohshme, shpresoj që një ditë t'i kthehen atë dheut, që t'japin një kontribut sa do modest për përfundimin e restaurimit të plot të kësaj kishe. Në koncert kënduan edhe këngëtarë të ardhur nga Kosova, Hydajet Seferi e Simon Bajraktari. Jo qakë morje, por zote vloze, jo një jetri ti shkojnë me dorëse. Jemi me Zotin. Se në kuven osë kanë qanë veç lezha, per fajsu së nga tona trevat, ndaj të ngrisime ta regullojme. Ndërsa puna për restaurimin e kishës vijon intensivisht me fondet e emigrantëve kryesisht dhe të gjitha tyre që këtë vend historik duan ta ruajnë e ta kthejnë në një vend historik të vizitueshëm.